Salatu selamu ala Resulillah, thumma ema ba'd. Dersin e fundit, mbetëm të hadithet të cilat na tregoshin se njeriu ku të vdes, nëse vajtojnë ata cilë janë prezent në momentin e vdekjes, e kjo ta mërmendja, kjo ndodhë kur janë të afërmit, është fjala për vajtim, atëherë ai dënohet për mëkatin e këtyre. Edhe në shqisim të parë, thamë, mundët njeriu me mendu se qysh mundët mendohet që dikush me u dënu, ose me pas përgjegjësi për gabimin, për mëkatin e tjetërkujt. Tu bazu në ajetin, ula te ziru, vazire, tu më vizire, uhra, askush nuk ngarkohet me mëkatin e tjetërkujt. Kjo e disa vende përmendet në bashkë me këto fjalë në Kur'an, disa vende. Edhe e treguam se çka ishte mendimi i dietarëve, ku kishin tet mendime, e si ma i sakt ishte mendimi çka pëlqen edhe Sheikh Albani, rahimullah, thotë se kjo është mendimi i shumicës e dietarëve, se kjo ndodh nëse njeriu në dy raste, nëse njeriu len amanet, porosi, kur zesune me vajtu. Atër për nuk ka kur fardyshimi se është pjesëmarrës drejt për drejt në këtë mëkat, edhe ai dënohet për këto. Edhe rasti i dytë, nëse njeriu e din se në atë vendin e vetë, në atë rrethin, njerëzit kanë shprehi me vajtu, edhe din se ka në familje kush vajton, e nëse ai nuk len amanet, nuk len porosi, këqyre mos gaboni me vajtë kur të vdesune, repsish është e ndalume. Nëse kështu nuk thot, edhe ai është mëkatar, pra dënohet për këto mëkate të gjallëve. A nëse len amanet, unë po ju porosis, po lu amanet që kur të vdesune mos me vajtu. Atëherë edhe nëse vajtojnë kur të vdesky, nuk ka kjo përgjegjësi. Tu u bazu, pse këto po e themi, tu u bazu në hadithe, gjësish në një hadith në vazhdim, transmitohet nga Nu'man ibn Beshir radiallahu an, i cili thot ugmija ala Abdillah ibn Rewaha u alivanos Abdillah ibn Rewaha radiallahu an, karot fikt, fe gjalet uhtuhu amretu tebki, edhe motra e ti vajtojke kajke, edhe ka fillu me bërtit. O, vlo, akështu, akështu, po në gjë, po vajton. Fe kale hine e faka kur erdhë në vete, Abdullah po i thëtë motrës, ma kulti shejën illa kile li ente këdhalik, asgjo nuk e thonë të, vetëm se mosh thonë mu, ti e qashtu. I mirë pra je. Ska ke thonë te, mu është thonë qashtu, ti e qashtu. Felem ma mate, lem te biki alihi, edhe kur ka vdek pastaj, kjo nuk ka vajtu, motra e vetë. Transmeton Buhariu këtë hadith. Gjithashtu është e ndalume, pra jemi te kapitulli qka ndalohet, qka është haram për antar të familjes me bo për të vdekurit. E para ishte vajtimi, pastaj ndalohet me u grith, me imshu ftyrës ose trupit, me i shky teshat, grise e teshave, edhe kjo rëpsisht është ndalume, edhe kjo është një form e vajtimit. Thotë Resulullah a.s. lejse minna men latame, el hudude o shakal gjujub o deabi da awel gjahilije, nuk është prej nesh, po distancot pe i gamës, nuk është prej nesh, nuk je prej muslimanve, nuk je në radhë tona, nuk është në radhë tona, nuk është prej nesh, ai i cili imshon ftyrës, i qkyn teshat, edhe vajton si në kote ignorancës, bën thirje si kote ignorancës. Buhariu edhe muslimi transmetojnë këtë hadith nga Abdullah ibn Mesudi radiallahu an. Tjetër, që ka ndalohet
Dikush ka i run flokt krejt botë qëll, si shen zije, si shen vajtimi, ndaj të afërmit i cili ka vdek. Transmetohet nga Ebu Burde, Ibn Ebi Musa, thot, vëgja Ebu Musa, pra për babën e vetë, për thot, fegushi Ali ka pas dhimbjet mëdhaj edhe u Ali Vanos. U rësu fi hijrim rëhetin edhe kokën e kishte në prahën të gruz. Fesahat, ajo po vajton po bërtet me zotë natë edhe po vajton, felem jesteti en jerudde alejha shejen, edhe nuk ka pasë mundësi kur gjë me a këthy asajna me e kundështu, kur erdh pra këta tjertë, kur është alivanos kë, ajo gruja po dominon aty edhe po bërtet po vajton, kur është, se po mendojnë që ka vdek, nuk po dinë se është alivanos, si kur se rast e i parë që ke, te Abdullah ibn Rawaha, s'kan ditë që ka vdek, që është alivanos, po mendojnë që ka vdek, edhe këtu po vajton, se për alivanos e nuk vajton njëri, nuk bërtet, po bërtazin, po vajtojnë, duke mendu se ka vdek. Po kur ka ardhë në vete, atëherë, ene ka thonë, ene beri unë, mimmen beri e, min hu Resulullah s.a.s. Une jam i pastërt, une distancona prej atyne, ose prej asona me prej qkave të është distancu, pejgamberi alayhi salatu selam. Sepse, thot, alayhi salatu selam, është distancu prej atyne cilt vajtojnë, edhe prej atyne cilt i prejnë flokt, edhe ata cilt i shkujnë teshat. Në këtë hadit, prej këtyne trevë është distancu, së është prej neve. Me qka dalohen mëkatet e mdoja prej mëkateve të vogla? Kur në ndoni ajet, ose në ndoni hadith, thuhet, kush e punon këtë vepër, ka dënim të dhimshëm me zjarë gjehnemit. Hiç pa zjarë, ka dënim të dhimshëm, ka dënim të ashpër, kush e bon këto hynë në gjehnem, kush e bon këto këtë punë, e ka hidrimin e Allahut. Kush e bon këtë punë, Allah e malkon aftë, qofti malkum, kush e bon këto e këto, nëse ka thunë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe nëse thot, s'është prej neve, distancohet, edhe kjo është për mëkateve të mëdhaje. Se kjo, pse gjithë këto hadithe i ka tregu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Logjikisht pak me mendu njeriu. Çka do thot vajtimi? Do thot, alisanul halaj, nuk po e thot me goj, por lëvizjet e ati personi, po flasin, trupi ti, po flet, o Allah, pse bune kështu, pse ja more shpirtin këtina, babës, a nonës, a grusë, a djarit, a vlatë, që kjo është, s'po thonë po ti, trupi jëtë qashtu po thotë, vajtimi jëtë qashtu po thotë, se ti nuk po pajtosh me caktimin Allahot, po do në me kundështu caktimin Allahot, runa zotë kjo shkon halom ate për, mërë të me qunë kufër njeri ju, mësë më pajtu me caktimin Allahot, po zaten edhe nëse nuk pajtohësh, qka ki me bo? Se Allah ty po të veta, atë ka vetë kur po do në me litë, po nuk vetë kur po do me vdekë, aty ka me dhonë Allah logaria, e u dhu bila. Kjo është konë shumë rëndë kjo mesele, me hipak, me analizu, vetëm njeriu, vetë letë me ndonë njeriu. Qëka të thotë, për këtë shkak, kështu ashpër, edhe shumë rëp, me kërcini, me shumë të mëdhaja, është kërcnu Muhammedi alisasam në këto hadithe, për ata cilt vajtoj. Jo, kujna i rjedhin lot, po kush vajton? Kush me zot nalt, bërtet, edhe me zot ka. A me rrje dhe lot, është normal, s'ka i ka ndodhë, e pom, dhe se t'kallume edhe Muhammedit, alihi salatu selam. Tjetër që ka është e ndalume, një grup tjetër të njerëzve bojnë kundërtën, i shprishin flokt, i nuk ruhën, nuk i regulojnë edhe i lonë që ashtu. Pse, thot shajnë zije, se më ka vdek filoni, një afërmi. Transmetohen nga Resulullah s.a.s. me u Davudi edhe Bejhakiu transmetohen me senet sahih, thot Sheikh Alban Rahimullah,
kane fima e khadhe alejna Resulullah s.a.s. fil ma'ruf, thot, ajo qka en la na asiehu fihi, qka na ka ndalu Muhammed s.a.s. që me kundërshtu, mos më ju bind, që mos më ju në prona ka ndalu, mos më ju nështru, qka po i bend që duhet me ju nështru, duhet me ju bind, duhet me u largu prej këtyne gjanave, edhe qka na ka thonë, en la nakh mishe vëzhen, mos me grith ftyrën, Vëla ne du vejlen, mos me malku, mos me thonë mjere, mos me mjeru, fajtimi. Vëla ne shukka gjejben, mos me qky teshat. Vën la ne në shure shara, edhe mos me i qprish, mos me i rrit flokt edhe milion që ashtu të prishta. Një tjetër grup njerëzve, diçka tjetër, krejt tu ka edhe të na, kështu kam bo. Dikush shon mjekër. S'po du moru, s'po du flokti prish, e shon mjekërën. Dysa dit, pastaj rruhet. E bot kunder të cka duhet. Jo se po dorë me zbatu sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po, po thot se e, une kom të lashe, kom pas rast shumë të prekshëm, qka më ka vdek filoni, më ka vdek filoni. Edhe pse për që ata s'po rruhet. Këto Shejh Albani vetëm thot kullu bidatin dalale, kullu dalale të finar, kjo është prej bidatit, edhe thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hadithin e citon, çdo bidat është devijim, edhe çdo devijim dërgon në zjarr të xhehenemit, rruna zot prej zjarrit të xhehenemit. E tash edhe kjo e ka radhit, edhe këtë pikë Shejh Albani thot el ilam an mauti ala ruusil menair, minare me lajmru për vdekje. Edhe kjo është rrepsisht e ndaluar. Po, ku të kohët me lajmëru. Po, sidomos minare nuk lejohet. Nuk është gjamia, qërë që tash, kur kanë pyt pejgamberin alisaslam që ka gjithë diçka rrugë, qka me bu me ato, qka di. Dje një unë, një unazë e kom gjithë. Nëse është me vlerë, duhet me lajmëru një vit. Shambull pyti për unazë. Vë tash në detaj me tregu qëfare është unaza. Vë së tot një unazë e kom gjithë. Dhe një vjetë e lajmëron. Dhe pretë, nëse askush nuk lajmërot, pas një viti bëhet e tina. A nëse nuk ka vlerë, është pak diçka e gjunë, 1 euro, 2 euro, 3 euro, ato është të një gjithë. Ato tu atë janë. Se ka thonë pejgam sa cëla, kur i kam pyjtë për diçka matë vogël, thotë mërë ato, se kur kalova, e pash në tokë një hurmë, po utu ta mos është sadak, se për ndryshe e kësha hungër. Se sadakën e ka pas haram pejgamberi s.a.s.l.a. Sadak edhe zeqat me mare ka pas ndalun pejgamberi s.a.s.l.a. edhe familje e ti. Edhe kush jën pasarës të ti, edhe sot e ka ndalun. Nuk bona ta me mare as zeqat as sadak. Hedi e merë, ama sadak pra, te kësha di që është hedi e kësha hungër, po nuk po hedi, a është hedi, a është sadak. A jo, mere, pra nësë është me vlerë dvogën. Por çka ka thonë, kur të lajmëroni një vjetë, ka thonë, largonu prej gjamia, mos lajmëroni në gjamia. Shpalja, informimi, lajmërimi se ka vdek është ndalum. Një haram, në gjami, harami i dytë. Kur gjotë, gjami është për më ufalë namaz, me lezu kur me bo dhikër. Jo shpalje me ardha të ju ha me lezu kur shka vdek. Dhe, hirmërana falu mare, qka kam bëhu atë gjamin e u dhubila? Qka u shëndru gjamia? Vend shpadhje, tabela për shpadhje, informim, lajmërim. Kjo është funksioni gjamisa. Për këto gjana ndërtojt gjamia. E ka ndalu pejgam sasë. Për gjithsi, me e lajmëru në veçantin gjamia. Kjo është ma parë. Halo marën, thot, Shejh Albani, rahimullah, për këtë lajmërim merë pare. Kjo hala, veç po trashët harami. Veç po trashët harami. Thët, Hudhejfe ibn Ljeman, radiallahu anë, kërë sahabiu e sekretit. Këtina që ka të regu, emnat e munafikve pejgamberi a.s. Pra ka pas pozit posaqme të Resulullah a.s. Djetë që që ka deshte Ebu Bekrin, Umerin, Alijun, Uthmanin, mi po që këtina e ka të regu emna këtyne munafikve.
E ky Hudhejfe po thot, kane i dhamat e lehu lmejitu për Hudhejfe, kur ka vdek dikush prej familjes, ka thonë, la tu udhinu u bihi e haden, mos lajmroni, mos përhapni, inni e khafu e njekune na e se, po tutna, është e përhapje, shpalje, informim, cilën gjë inni semitu Resulullah sallallahu alaihi wasallam yanha ani nai, e kam dëgju pejgamberin alaihi salatu wasallam, i cili rrepsish ka ndalu me informu, me lajmru. Mir po thot nuk është ndalu në mënyrë absolute, në përgjithësi, se ti lajmron, por jo me bo si lajmrim përgjithshëm, qysh bëhet. As më parë thot aty thojnë fjallë cilat si ka aj, e lavdron, e qonë, andoshta, suko njeri i mirë. Nuk po thot, dikush me thonë ti se ka qenë i kecë, po mos tu i mirë, shukat, e mërë dvesh, kur kurse kur vdes, do t'jenë ma vonin shalë dhe se tarshme, se për dhekurin, ose fletë mirë, ose heshtë, po jo, keqen me shëndru të mirë. Ti mos u bo të halal tash me kazu, ka bo kështu, ka bo shukat. Ama mos u si ka bo mirë, kur hisë ka bo. Mos raj. Ka kuptur? E në ato, në të shpo dhe ka edhe lavdrime. A përshë, ka të këqysh vetëm po troshet, alikum selam haram. Për këtë shka këthot Shej Albani, qysh lejohet me e lajmru, qysh ju treguat njerëzve se ka vdek, e që tash ka mënyra, ka metoda, për, edhe për qëfar qëllimi, për me pas kush me la, nëse zdi, edhe për me pas, për me afal gjenazën, ma shumë vetë, qa që ma mirë, por, si do mos thot, ndalohet në gjamia, në minare, me bo lajmrimit. Ebu Hurejra transmiton, thot se pejgamberi a.s. në anë gjashije filjum e ledhi ma të fihi. Ka dalë pejgamberi a.s. edhe i ka thirë, hadi po shkojmë gjami se ka vdek në gjashiju. Ajo është bo musliman, po më sheft e ka majtë islamin. Atje s'ka ku shafat gjenazën atina, për këtë shkak. Na prejktujt gjenazë e ti në Etiopi, na në Medine prejktujt për afalim gjenazën, namazën e gjenazën. Edhe ja kanë falë, thot Ebu Hurere, dhe safe bihim, vë kebbere erban, edhe në radhiti në safe, edhe mur katër të këbire. E transmetuim Buhariu edhe muslimi. Po kë hadith do të vjenë më gjërësisht, do të reguhet për këtë hadith ma vonë, inshallah. Nësa nga Enes ibn Malik, radhiyallahu anhu, transmetuot se, thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, po ju të regon tash është rasti, në kjo rast do të regohet disa her, kur i ka dërgu në betejën e Mu'tes, sahabet, 3.000 veta me, 3.000 musliman me 200.000 krishterë që kanë luftu. Edhe nuk kanë psu, disfat nuk kanë hu. Edhe pa, prapë ju të regon, vdic Zejdi, vdic Gjaferi, vdic Abdullah ibn Rawaha, pra po ju tregojmë, po i lajmëron se ka vdek. Çka është e ndalume, thot, pra është ndalume me marë qysh kam bo lajmërime për para, ose në një vend posa që me dalë me caktu për lajmërime, me bo lajmërimet për gjithshme, a kështu individuale që bënë, kjo nuk është e ndalume. Ai i cili merr lajmin se ka vdek dikush, çka duhet këy me bo, çka preferohet, çka është, çka pëlqejet me bo këy. Ai ose ai i cili lajmëron kur ti ka dhënë ka vdek, edhe mirë është me thua Athina, bën istigfar për filanin i cili ka vdek. Bën istigfar për ato. Tu bazu në hadithin pak më parë çka e citum, edhe tash pak më gjatë po e tregon. Nga Ebu Katade, radhiyallahu anhu, cili thot, Ba'athe Resulullahi sallallahu alaihi wasallam,
gjejshe, pejgamberi sa selam i ka dërgu ushtrin, edhe i ka caktu, ka thonë, Aleikum Zeid ibn Harithe, Zeidi është udhëhec komandant. Fein usibe, nëse goditet, pra nëse vdes, fe Gjafer ibn Ebi Talib, Gjaferi, djali miqës vetë, ajo është udhëhec i dytë. Fein usibe Gjaferun, fe Abdullah ibn Revaha, nëse ky goditet, pra nëse vdes Gjaferi, atëherë i treti është Abdullah ibn Revaha, radhiyallahu anhum ecmain. Edhe se ka caktu të katërti, qita tre. Fe wathebe Gjaferun, si ka pëlqy Gjaferit. Dhe të jarës u Allah, s'hiq për më flanë zemër, me qitë para me e zejtin. Edhe të sahabët ka pas pak. Edhe i ka thonë pejgamberi, bi ebi ente vë ummi, ja Resul Allah, ma kun të erhebu en të sta amile aleje zejden. Së më bo qefi, s'po kom qef, s'po du. I ka thonë pejgamberi s'aslam, emdih, ec, fe inne ke la tedri e ju dhalike khajrun, se ti nuk e din ku është khajri për ty. Edhe kanë shku, edhe kanë kalu ditë se ka zhjotë udhëtimi, larë kanë shku. Edhe pastaj pejgamberi a.s. i ka thirë, ka urdhnu Bilalën për me thirë, en junada salatu gjami atun me thirë për namaz të përbashkët. Nuk është vakti namazit, as drejka, so është as i kindia, as akshamal jacija, saba, nuk është, po i ka thirë hajdeni në gjami edhe ka ypë mimber, tash po ju tregonë. Pejgamberi Ali Salatu Veselam, edhe po thot, Ela uhbirukum an gjejshikum hadhe l'gazi, a nuk do në mi ju tregu, mi ju informu se qka pëndodh me këtë ushtri në këtë betej, me ushtrin e juve, pra me ushtrin ton, thot, ata kanë shku edhe janë taku, fe leku le aduve, me armiku janë taku, fe usibe zejdun shehiden, edhe ra shehid, u godit si shehid zejdi, Festag firule, edhe po i thot, bëni istikfar për Zejdin. Pra po i kalëzun se ka vdek Zejdi, po thot, bëni istikfar për i kamerë sa cilëm. Pra, në këto po bazuat shë jelbon, po thot, kur ti tregon, më ka vdek filoni, bëni istikfar për to. Qysh ka thonë për i kamerë Ali Sinasa. Festag firulehu nas edhe sahabet njerëzit aty, kanë bo istikfar për Zejdin. Thumë me echa dhe liwae, Gjafer ibn Ebi Talib, atër e mur flamurin Gjaferi, Po, thot, po i tregon pejgamberi sa selamaj, për mes shpalljes si me po, si i ka dal ekrani për para. Po jep transmitim drejt për drejt këtyne sahabeve tjerë, se qka pëndodh me mija kilometra lartë. Aleikum selam të Allah. Këtu shkurtimisht po tregon, se di e kom tregu, ndohë këtë ma për para, po lufton, ja kanë prej dorën e djathtë. Gjafer ibn Ebi Talib. Vloj Aliu të radua. E ka marrë me dorën e majtë, po lufton, e kam prej dorën e majtë. Po e mërë të edhjata, po nuk ka dorë, po se kam prej krejt prej këtu, hitë në kra, nërsetu dhe ka shti, edhe kështu po mënohet. Edhe këtu po e aprejnë, po e qëtë majtën. Edhe thot pe i gamës aslam, këtu dy durë, Allahu ja ka zamesu me kra, edhe kjo vazhdon me fluturu për mbine, dhere ditën e rinjallis. Edhe ka thonë pejgamberi a.s. Kutile shahiden, ra shahid, eshhedu lehu be shahade, për Gjaferin tash po thot, po dëshmoj se është ai shahid. Për Zejdi nuk tha tash, për Gjaferin po thot, eshhedu lehu be shahade, po dëshmoj une, se kjo është me të vërtet shahid. Edhe Zejdi ama kjo ma, se ma trimni ka tregu. Për to i ka thonë, zdi t'i kusht ajri, dhe i dyte atu, jo i pari. Festag firule, dhe përdo, bëni istikfar për Gjaferin. Thumë me ehe dhe liwa Abdullah ibn Revaha, pasaj e mur Abdullah, komandanti u dhejtësi i të rejtë. Këtu nuk po e cekë, ka të të transmitim, feteret dede, u të të pak. Abdullah, 3.000 vetë me 200.000 vetë, me të vërtet, në fush betej, e të mërshme, 3 vetë me 200 vetë. 3.000 me 200.000, 3 me 200. Një me 67. Mërë me mend. Jo me 6. Me 60. Po, Abdullah ka qenë edhe poet i madhë. Aty për aty ka thur vargje, mi dhunë kurajo vetës, edhe ka i si luan. Edhe thuhët për këtë shkak, për që ata momentet shkurta,
është një shkollë në xhenet në këta dy. Allahu ditën e gjykimit gjykon me drejtësi absolute. Në ditë më shumë se unë ka xhiru, ki me pas vendin për çat në ditë më të mirë. Krejt parametrat i merr Allahu parasysh. Enna lemma semina al-huda amanna bih, faman yu'min bi rabbi fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Kush i beson Allahut, Zotit të ti, nuk friksohet as ai i cili ka bo veprat mira, se po i hupën, as se po i shtohen veprat e këqija. Ma shumë se unë i e falë ma shumë, për që ato kimë është përbëdy ma shumë. Sfa barabartë. Pak! Ma ka tregu trimnisha, i dedaj, mirë po, tjetër. Për diso momente krejt shkurta. Edhe pastaj, festak viru le, po thot, edhe për këto po thot, për Abdullahin, bëni istighfar për te, se dhe këj karo shejt. I katërti s'ka, s'ka caktu të katërtin, s'ka me botash, thumë e këdhe liwa, Khalid ibn Velid, e mur vet pri vetës, Khalid ibn Velid, flamurin, u dhecin, a ju bo, hiq pa caktu. Olem jekun minel umera, s'ka qenë për u dheqër, s'ka qenë i caktum, hua emmere nefse u a vetë vetën e qiti u dheqës. S'ka pozitë e palak mushme, shpejt duhet me vendosë, nuk ka ko. Edhe më dohet e kom tregu ma përpare, ka bot, i ka ndru taktikën. Ka thonë, krahu i djath me dojnë në krahu në majtë, krahu i majtë në krahu në djath. Ata cilë kanë qenë përpara, me dojnë mrapa, këta mrapa me dojnë përpara, i ka ndru vendet. Edhe, kur të ndëgjoni urnën tem, shpejt me u këthuj mrapa, ka me dina, edhe ish pa unal me koj shpejt me shku. E ka prit reagimin e tyne armizve, ka di që ish kanë me reagu. Se kë i vetëmë është njetë dë vetë kur as një betej s'ka bu. As si jo musliman, edhe as si jo musliman, edhe si musliman. Për shkak Umeri në kohën e vetë pastaj, e ka ndru prej udhëcis, ka thonë ushtarit jeshtë. Se po më dojnë që Khalidi po fiton, dil ushtarit thjesht, jo komandant. Kjo ndihma Allahut, jo, te mirë po, ka pas aftësi. Edhe këj bashkë me Umerin u konë, këta dy kur kanë hyp në kali, është dashtë mi që kumë se i kanë prej këto. Zëtë, të fort, fuqishëm. Këto i ka rritë baba vetë, Walidi ibn Mughire, veç për udhëhec, veç për luftë. Dherni, me në khalëtu vehida, lema ato kone kom kriju në vetë. O gjaltu u lehu male me mduda, o benine shuhuda, i kom dhonë 10 djemë, 10 mashti siluana. Shuhuda, gjithë mund me bob, jo, ti shko këtë punë, jo ti në Gjermani, ti në Angli me punu, ti atë, s'ke nevoj si me punu, ka pas pasuni. O male me mduda dhe pasuni shumë dvazhdushme, transmitohet, Walidi ibn Mughire, baba i Khalidit, ka pas deve, kuaj edhe dele, mi radhit një ka një, prej Mekes në Tajf, 120 km. Ka pas kopshte me pem edhe dimlet edhe tverës, pra ka pas gjithmonë që ka me shit. S'keni nevoj me punu, hajdeni me mu, kur ka shku në përmeqdis, të bime gjithë me djemë. Prej ty në dhejtve trej unë bo musliman. Pra, gjithë i kam su për aftësi të luftës. Edhe kë, psikolog, po edhe qysh kanë me reagu. Qysh kanë me reagu, kur peshojnë erdhën ftyra treja, a, ju ka ardhë për forcimi këtyne. Se ka thonë, krahu i djathë ndrohet me të majten. Për para mrapa ndrohen. Edhe aj, armiku cili po lufton, po shet tash për me njëherë ftyra treja. Qka do të thotë, ju ka ardhë për forcim këtyne. Ik, edhe ka pritë se ata kanë me u tërhjek. Si ju ardhë për forcim. Se me kuaj plohën, nuk përshojnë ata që ka po botë. Kur jonë tërhek ata, kjo ka dhonë urdën, shpejt ka Medinja. Edhe e ka pështu shumicën dërmuse të ushtrisë. Edhe ka thonë pejgamberi a.s. se këtu harua me thonë, po thotë, i kanë rjedhë pika lotë kur ka tregu për këta tretë që i kanë vdekë pejgamberi a.s. të tregu edhe për pokonë. Edhe pastaj, thumë me refe a.s.ullullahi a.s. Ezbi ejhi fekali, i ka ngrit gjishtin, Allahumme, huë sejfon, min suju fik, o Allah, kjo shpat për shpatave tua, për Khalidin për thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thënsurhu edhe ndihmoj,
Femin jehu me idhin summi e Khalidun Seifullah, prej asaj dite, Khalidin e kena qujtë Seifullah. Emnin, pra shpata e Allahut. Edhe kështu e ka shpëtu, pra, or, e përmendëm këto se çka kur ti lajmërën, kur ti tregon, atëherë mirë është me thonë, bën istikfar. Ka vdek filoni, bën istikfar. Jo veç me tregu më ka vdek. Po thuj, bën istikfar për të. Pra që ju shka thonë për i gamberi, alehi salatu e salam. Sobu, edhe, di Amianis, apo e ndërpim si uvanova, inshallah për dersën të tërpo e lo, shenjat e vdekjes së mirë, shenjat e përfundimit të mirë, inshallah, dersën e ashëm, qka në ato shenjat cilat në bojnë me dije, në përgëzojnë se kë, ja fërmjën, kë besimtar, shambull, kush vdes ditën e gjumos, vy sa qafiri vdesin ditën e gjumos, nuk do të se ata i gëzojnë këto, kanë të mira, por për besimtar është, do t'i tregojmë, inshallah, ta ala, cilat e on ato përfundimet mira, s'ka në bojnë me dije e sa aj e ka dorëzu shpirtin në formën e mirë, s'ka e donë Allahu Azza wa Jalla. Wallahu ta'ala alim, wa sallallahu ala nebina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajmin, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.